Islami në përmjetë haditheve, libri i gjashtë, pe i së vërtetës, i drecisë dhe i lirisë. Tregon regon e buhurere, i dërguari i Allahut pa që qofën bitënë në mbajti hutbe, pas taj tha, derisa unë ju lëtë lirë, edhe ju më lini. Popujt para jush, janë shkatruur nga që i pësnin shumë pe dhe pastaj binin në kontradikt të lidhur me urdhrat e tyre. Kështu që nëse ju urdhroj diçka, bëjeni me sa keni mundësi, e nëse ju andaloj diçka, hiqni dorë prej saj. Si pas hadithit që Abdullah ibn Rafiu ka dëgjuar nga Umu Seleme, Pejgamberi pa që e qofë mbi të dy njerëzve të cidët nuk po mereshin do të vesh për trajgimin dhe pasurin e humbur, u tha. Pa dyshim që në qështjet për e të cilave nuk më ka ardhur u zbules, gjukoj si pas bindjesime. U mu se për cjellë se i dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të ka thanë. Unë jam vetëm një njeri mua më paraqisni mos marveshjet mes jush. Disa prej jush mund ta shprehin më mirë hallin e tyre, dhe unë gjykoj në bazë të asaj që dëgjoj. Nëse e gjykoj në favor të ndonjërit prej jush për diçka që i takon vëllait të tij, kurse si të mos e marr atë. Un atij i kam dhënë vetëm një copë Një ditë, ndërsa i dërguari i Allahut pa që qof mbi të o este në rrug, pa pritë masurën qeth nga një zë që erdi prej qelit. Edhe kur i kishte ardhur shpallje e parë në hira, pa t'i ndjerë të njëtën frikë. Kur e ngriti kokën, sërish pa Gjebrailin, të cilin e kishte parë kur mori shpalljin e parë. Në ardhin e dytë, si kur në të parën, ishte aq madhështor sa thuajse e mbushte gjithë distancën mes qiellit dhe tokës. Muhamedi i paqja e qof mbi të, që tronditur dhe friksuar, me një u kthye në shtëpi. Nga raskapitja që i kishte dhënë kjo frikë, mund të nxirrte vetëm kaq. Më mbuloni. Por Allahu e kishte ngarkuar me një mision të ri dhe i shpalli pejgamberit të tij. O i mbështjellë, Muhammed. Qo dhe paralemëro Zotin të në madhëroje, robët e tua pastroj dhe lërgohu nga ndyrësia. Kjo shpalje e dytë që vinte pas urdrit, ledzo. I silë të pejkamberit tonë si hariqin për një jetë të re. Tashmë, a i nuk ishte më një njeri që krydhej në meditim në vetëmi në shpedhës, dhe pastron të zemrën, por që bërë një thyrës i cili do të ifton të të gjithë njerëzit në meditim dhe pastrim, dhe që do të silë të bazët dhe parimet morale individuale e shoqerore. Tashetutje nuk do të ndryshon të vetëm jeta e ti, por të gjithë njerëzimin e priste një ndryshim rënjësor. Jetët e rënumora moralisht dhe juridikisht ndjeni nevojën për një ligjvënës dhe regulator të ri që do të arindër tonte, me një themel të drejt këtë sistem të shkatruar. Për këtë dhe tyrë, Allah u zgjodhi Muhammedin pa që a qofë në bitë, e, e pa atë me kompetencët e nevojshme. Kërkoj që njerëzit i bindin ati, madje bindjen ndaj të dërguarit, e njësoj me bindjen ndaj ati vetë kjo sepse nuk do të fliste si pas dëshirës së vetë, por do të thoshte atë që do t'i vinte si shpallje nga Allahu i lartë. Besimtarve, si kërkese besimit të tyre, do t'u bëj obligim t'i zbatojnë urdrat dhe t'lergohen nga ndalesat e një pejgamberit të tilë. Në këtë mënyrë, a i filloj të vendosë parimet dhe normat për të realizuar drejtsin, jo vetëm në sferat morale e fetaret, shoqërisë, por në të gjitha ato që kanë të bëjnë me të drejtën e njerëzve si në administratë e të rëkti. Duke qenë se e shikhte jetën si një të tërë, kur nuk e ndau jetën individuale nga jo shoqërore. Të gjitha principet dhe bazat i ngriti rreth një morali egzistencial gjithë përfshirës për njeri ju. Kur pejkamberi pa që e qofë në bitë, u zgjov nga mesi i shoqërisë ti dhe arritin derin të ishte i dërguar i Allahut, a i e njikhte mirë rendin ku fuqia e vlefshme në shoqëri shëndroj në tirani e barbari. Filimisht unisë për të përmbyste botë kuptimet e gabuara për Allahun dhe botën e përtejmë. Qështjet ku përqëndrua së shumti në periudhën mekase, ishin bazat e besimit, Gjatë viteve të para, pejgamberi ynë këtë mision ishte i detyruar ta kryente fshehurazi. Megjithatë, ata që i besonin qofte dhe fshehurazi përpiqeshin ti kryenin adhurimet siç i kishte mësuar ai. Edhe kur namazi u bë farz, obligim për besimtarët me këtë urdhër hyjnor, përmend Zotin tënd me vete, i përulur dhe me frikë, jo me zot lart, në mëngjes dhe në mbrëmje, dhe mos u bëj prej të pavetdijshmëve. Ishte pejgamberi pa që e qof mbi të, ai që u amsonte besimtarve formën e namazit. Në këtë mënyrë ai, që në ditë të para përmbushte detyrën për t'ia kumtuar umetit të tij ajetet e Kuranit, duke i praktikuar vetë ato. Gjatë periudhës së Mekës, kur muslimanët ndodheshin nën presionin dhe përndjekjen e idhujtarëve, Pejgamberi pa që a qovë mbi të u ledzon atyre a jetet që flisnin për monoteizmin, të uhid, i sëqaron të a jetet me një gjuh që do të kuptonin të adresuarit e ti. Prandaj heri ledzon të a jetet si qishin, heri shpegon ato me fjalët e ti. Prioriteti i ti në këtë periudh ishte ti thirë të, të njerëzit për të dorzuar Allahut të vetëm e të pashoqë. Pejgamberi ynë, me tu shpërngullur në medin krahës dhe tyres në ngulitjes së besimit, nisi të punon të natë ditë që qytet shteti i medinës të bëjë një adhe i e i vëzëris, i mbështetur në moral dhe liqë dhe ku të e drejta dhe barazia. Nuk mi vetëm duke i ledzuar a që vinin nga Allahu, por u a njerëzve ato edhe me fjale me sjeli, sepse kjo ishte një dëtyr që ati ja kishtë ngarkuar Allahu. Ishte e i që umësoj besimtarve edhe mënyrën edhe kohët e namazit, që u bën pes pas mirajit. Dhe po a i e ndaloj të fale namaz gjatë lindjes dhe përëndimit të djelit. Po ashtu, a i e shpegoj si duaj zbatuar dhe kuranore e dhenjes e zekatit, se sa duaj të jepej dhe nga qëmaldra, si dhe tregoj se si du e kryer haqji. Pe i ju një dashur pa që e qovë mbi të, ndërsa për cilë të urdrat hynor që ishin të një natyre parimesh të përgjithshme jetike, jep të shpjegime lidhur me shumë ajete që flistin për formimin e familjes, divorcit, ndarjen e pasuris dhe të trashgjimis, ushqimet e ndaluara dhe të lejuara si dhe shqitblerje. Për shembul, edhe pse nga jeti Allahu e ka lejuar tregtin kurse kamati e ka ndaluar, mund kuptohet se çdo lloj shitjeje është e lejuar, pejgamberi ynë ka vendosur disa kufizime në këtë drejtim. Për shembull, e ka ndaluar shitjen e mishit të derrit dhe të pijeve dhexe. Allahu të dërguarit e Ti kras detyrës dhe autoritetit për të lajmëruar urdhrat dhe vendalesat që gjenden në Kur'an i ka dhënëve dhe kompetencën për të vendosur normën disa çështje që nuk përfshihen në Kur'an. Për shembull një herë duke mbajtur hutbën tha O njerëz, Allahu ju a ka bërë obligim haxhin? Prandaj kryejeni atë. Atëre dikush u çuan në këmp dhe pyeti: O i dërguari i Allahut, a çdo vit dhe pavarësisht heshtjes së pejgamberit paqe qoftë mbi të e përsëriti tre herë të njëjtën pyetje më në fund i dërguari i Allahut tha sikur të them po do t'ju bëhet obligim për çdo vit kurse ju nuk mund të përballoni këtë dhe shtoi derisa unë ju lë të lirë edhe ju më lini opujt para jush janë shkatoruar nga që i pëesnin shumë herë pe e kamberët dhe pastaj binin kontradikt lidhur me urdhrat e tyre, kështu që nëse ju urdhrojt diqka, bëjeni sa keni mundësi, e nëse ju andalojt diqka, kishni dorë për saj. Ndalesat e ti ishin obligative si që ishin edhe ndalesat kuranore. Për shambullë, a i e ka ndaluar në ngrënjën e mishit të gomarit shtëpjak, i cili nuk përmëndet në dërushkimet e ndaluar në kuran. Kur e gjuën këtë urdhër, sahabët i përmbysën në enët në cilat po gatuonin mish gomari. Kur pe i kamberi pa që e qofë bitë gjykonte për qështje për cilat nuk i kishtë ardhur shpalje, shfrydzon të përvojën njërzore dhe arsyën. Njëherë, dy njerëzve të cilët pa ditën njëri tjetrin, ufa. Ska dyshim se unë, por qështje për cilët nuk më ka ardhur shpalje, gjykoj me s'jush si pas mendimi tim personal. Nuk ka dyshim se drejtsie e gjykimeve personale të të tërguarit të Allahot pa që e qovë mbi të, nuk është e njëjt me atë të gjykimeve të njerëzve të zakonshëm. Omeri një ditë, tek sa mban të fjalim nga mimberi, e shpreu kështu këtë të vërtet. O njerëz, mendimi personal është i qëlluar vetëm kërë është i të dërguarit Allahut, sepse vetë Allahu ja ka të reguar të vërtetën ati. Kurse tonat janë përfundime jotë sigurët të cilët ne inëzirim si pas potencialit tonë, Muhammedi, pa që e qofën për të, në gjëdo moment gjendej në nënbikqyrien dhe kontrolin e Allahut. Qështjet lidhur me cilat omeri vinte në dukje pa gabu e shmërine i kamberit tonë pa që e qofën për të, kanë të bëjnë veçanërisht me dëtyrën e ti për i kamberike. Kështu që kur i dërguar i Allahot merte vendimet gabuara për qështjet fetare, nuk vënon të ndërhyrje hynore. Pozita e të dërguarit Allahut si rregullator në çështjet jetësore, zuri fill që nga momenti kur u bë pejgamber dhe vazhdoi deri në fund të jetës së tij. Gjatë periudhës Mekase, përpiqej të kontaktonte me të huaj që vinin në qytet me raste të ndryshme dhe t'ua shpjegonte atyre rrugën e drejtë. Gjatë një periudhe haxhi, gjeti mundësinë të krijonte lidhje me ata që kishin ardhur nga Medinë i dërguari i Allahut u takua në vendin e quajtur Akabe dhe gjashtë prej tyre të cilët e vlerësonin pozitivisht thirrjen e tij. Në atë ditë historike ai dëgjoi prej tyre këto fjalë: O pejgamber, ne e lëm popullin ton dhe erdhëm këtu. Nuk ka në botë armiqësi dhe ligësi mes fisëve, siç ka mes nesh dhe fisit Hausë. Ndoshtë Allahu i lartë falteje i jep fundar misis mes këtyre dy fiseve. Ne të shmët do të shkojmë dhe do të apërcilim atyre thirjen tëndë, do të ftojmë edhe ata në këtë fej që e kemi pranuar vetë. Këto fjalë të gjashtë në në fakt le se pozitës se të dërguarit Allahot si regulator në gjdo sferë të jetës njërzore, i qeshtuar edhe aspekti politikë. E vitin e ardhshëm, në periudhën e haxhit, një grup ensarësh i përbër nga 12 veta, 2 nga fisi Eus e 10 nga fisi Hazrej, erdhën e i dhan besën të dërguarit të Allahut. Në këtë takim pejgamberi paqja e qof mbi të caktoi 12 krer për fiset aleatet e Medinës. Në këtë mënyrë pejgamberi hyn filloi të ndiqte e ti drejton të zhvillimet në medin që para se të shpërngulli atje. Nuk ishte rastësi që Musabi të cilin a i u kishte dërguar si mësues me dinazve ose esad i bënzurare, i cili kishte marë pjesë në akabe dhe kryeson të dëmbëdhje delegatët, pasi u këthyën në din, drejtoj faljen e gjumas me 20 njerës pas ti. Namazi gjumas, që bërë treguës i pozitës fetare dhe sociopolitike të pejkamberit pa që e qofën pita në Medin dhe një ndërtypare daluese të eksistencës sa moslimanve.